Absolutisht, do të thonë organ të gjithë faktorët kryesor të që e mojnë me stabilitet botën varë kanë reaguar konform frymës që mes me pas mes me shku matutje kjo që ka ndodhur ndërmjet Iranit dhe Izraelit në natën e parëmbrëmshme dhe po kjo ajo që do të më thonë është se tensionet ndërmjet Izraelit dhe Iranit janë në vazhdim të perspektivës të luftës ndërmjet Rusisë dhe Ukrainës edhe Izrael Hamas. Dhe do të thonë këtu i kemi Shebaot, Britaninë dhe Izraelin që angazhohen për botën perëndimore, në emër të botës perëndimore, demokracive perëndimore dhe në anën tjetër i kemi Rusinë, këtë rast edhe Iranin, Kinën që angazhohen për të kundërtën e kësaj që ka angazhuar Shebaot me aleatet e vet dhe me pa këtë perspektivë, atëherë që kjo është për Rusinë është një investim shtesë, shpenzim shtesë për Shebaot, të cilat do të mundshin me shkoqit vëmendjen nga mbikëqyrja në për ato që ka ndodhur në Ukrainë dhe sigurisht që po kjo ka qenë diçka pozitive për sa i përket perspektivës që sheshe Federata Ruse. Kjo tendenca për shkallëzimin e tensionit në rajonin e lindjes mesme nga perspektiva është domethënë ruse është e nevojshme edhe për një arsye tjetër, për shkak se edhe Izraeli i cili në mos të madhe e ka furnizuar në përmjet Shqipave e ka furnizu Ukrajinën me armë, bjan që tash Izraeli do të merret me konfliktin e vetë, i cili po i zgjeruat edhe me Iranin, për kundër që deri tani ka qenë me Hamasin në luftë direkte dhe ka tendenca që edhe grupe tjera, si që i ceki edhe zëtri lirë, që do të futen ma direkt nëse kjo nuk mbyllet me kasa. Po unë besoj që Izraeli do t'i kundër përgjigjet në një tarme shumë të afërt këtij sulmi për të treguar për shkak se e dim se Izraeli nuk është një shtet i cili lejon që me dominu dikush mbi të, në këtë rast Irani i cili jashtëzakonisht përfaqëson në kuptimin negativ botën anti-Izrael në pjesën e lindjes mesme.